Me gjithë vështirësitë që po hasen për shkak të situatës së COVID-19, në portin e Durrësit dhe më të madhin në vend, puna vazhdon normalisht. E ndërsa është mbyllur tetori me shifra pozitive për sa i përket sektorit të transportit të mallrave dhe përpunimit të tyre, duket se dhe muaji nëntor ka nisur i mbarë. Në këtë fund viti, porti i Durrësit vijon me intensitet punën për përpunimin e mallrave. Në një postim në faqen zyrtare në Facebook të autoritetit portual Durrës, bëhet me dije se vetëm gjatë ditëve të para të këtij muaji janë përpunuar 19.000 ton mallra të ndryshëm. 19.000 ton mallra, çimento, skrap dhe superfosfat janë përpunuar gjatë javës që po lëm pas, ndërsa pesa anije tregtare ndodhen në përpunim në kalatat portuale. Luebek me 250 copë njësi kontejnerie dhe 4 anije të tjera pritet të ankostohen gjatë fundjavës, nga të cilat do të përpunohen 15.515 ton mallra, thot autoriteti portual Durrës.